Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari ta se ndjet i shqetësuar e situatës në veri të Kosovës. Në një konferencë për medie, Taravari shfaqi shpresën se së shpejti do të gjendet zgjidhja afatgjate me të cilën nuk do të sënohet integriteti territorial i Kosovës. Sipas analizave tona, po edhe shumicës partive politike shqiptare këtu në Maqedoni, zotri Albin Kurti, kryeministri, ka përkrahje të pakontestueshme, jo vetëm në Kosovë, po edhe prej partive politike në Maqedoni, flas konkretisht për Aleancë për Shqiptarët, rendi, kushtetuta dhe sovraniteti shtetit pa tjetër të mbrohen. Unë mendoj se në këtë vijë janë edhe partnerët ton strategjik ndërkombëtar, edhe SBA edhe Bashkësia Evropiane. Besoj dhe shpresoj se së shpejti të gjendet një zgjedhje afatgjate me të cilën asesi nuk guxon të cenohet integriteti territorial i Republikës së Kosovës. Edhe qeveria e Maqedonisë së Veriut vlerëson se marrëveshja përfundimtare mes Prishtinës dhe Beogradit do të garantonte paqen dhe stabilitetin në rajon.